Rëth 570 persona parashikojnë të shmangin ose të dalin nga burgu faligjit amnistis të përgatitur nga Ministri e Drejtsis. Ora njus ka siguruar draftin që parashikon pushimin në ndjekis penale për pjesën më të madhe të kunder penale që dënojnë dheri në dy vit burg. Ligji përjashton si përfitues të gjithë persona të dënuar për deklarimin dhe kontrolin e pasurive, të detyrimeve financiare, të të zgjedhurve dhe të disa nëntunzve publik, si dhe subjekte të qështjeve që gjykojnë nga gjykata kundur korupcionit dhe krimit të organizuar. Personat të cilët janë shmangur ndjekjes penale, gjithashtu janë të përjashtuar nga përfitimi i amnistis. Të dënuarit me shkuj që nuk përfitojnë nga amnistia, do të përfitojnë një vit ullje dënimi. Një pik 5 vit e ullje dënimi për femrat dhe të miturit që nuk përfitojnë nga projekt ligji i amnistis. Në pikën e fundit për jashtuen të dënuarit me burgim të përjetëshëm dhe subjektet e spak. Ministri Ulsi Manja publikojë në rjetet sociale një postim ku firmosi draftin të cilin e shëqërojë vetëm me fjalin u kry. Për e për amnistim pas miratimit në qeveri, shkon për votim në kuvent ku duhet të marrë 84 vota dhe shndërohet në ligjë 15 ditë pas votimit në fletoren zyrtare. Amnistia zakonisht është bërë në kuadrë të festave të fundvitit, nërsa prej disa vitesh nuk është aplikuar.